15 dhjetori i shpallur nga organizata botërore shëndetësisë si Dita Ndërkombëtare e ecjes në natyrë, ka për qëllim të promovojë një mënyrë jetese të shëndetshme përmes aktivitetit fizik dhe ecjes në natyrë. Në Gjakov, shumë qytetarë shfrytëzojnë ditën për të dalë në natyrë e për të kujdesur për mirëqenien e tyre fizike dhe mendore. Ata thonë se ecja është ilaçi më i mirë për moshën e tyre. Ecja për mua është shumë e mirë, se nuk marrë kur farborna, heci për dit, e kom një të hesne para ditë e heci vetëm, mas ditë e heci me shoqen. Këtu që i bëj dhe 20 km në ditë, nashta edhe ma shumë, po 20 janë sigurta. Shënimi i kësaj dite në mbar botën synon ngritjen e vetdijes së institucioneve dhe qytetarëve mbi rëndësinë që ka natyra.